përdrejta. Krerët e degëve të Partisë Demokratike në Prerë e kanë dalë nga kjo mbledhje konsultuese dhe vendimtare në fakt për protestën e opozitës ditën e shtunë. Janë porositur krerët e Partisë Demokratike në rrethet që të... Ka më shumë se 30 minuta në fakt demokratike. Duke të i vendosur Zoti Basha dhe Partia Demokratike në aksionin e ti për të vijuar protestat dhe për të arritur një marveshe politike me kryeministrin, duke të qenë se janë zhvilluar 2-3 treza në selin e presidencës ku ishin të